Ritakojmë bashkë ku e së ndëruar një tjetër hapësirë informative këtu në A2 CNN. Më shumë paqe dhe dashuri mes njëri tjetrit. Respektoni nënën, gruan, vajzën. Ky është mesazhi që vjen në këtë prag krishtlindjesh nga profesues të kishës katolike dhe ortodokse në Shqipëri. Le të jenë këto krishtlindje të mbara dhe të bardha për të gjithë ju. Të dashur miq, këtë vit për krishtlindje si peshkë, urimin tim dua t'ja drejtoj të gjitha grave dhe vajzave. Krishtlindja ka në qendër të saj Krishtin, por pranë tij qëndron një grua e re, Maria, e cila e lindi fëmijën e saj pavarësisht të gjitha dyshimeve, frikrave, vështirësive, dhe ai do të ishte biri i hyrë. Ajo e realizoi planin e Zotit, ju përgjigj atij po, me krejt jetën e vet, dhe u quajt më e bekuara mbi të gjitha gratë. Kohët e fundit kemi përjetuar ngjarje në të cilat gratë kanë qenë viktima të pafajshme të dhunës, të luftës, të abuzimeve të llojeve të ndryshme. Ky urim krishtlindjesh është për ju, të dashura vajza dhe gra. Ju falemi për gjithë butësinë dhe dashamirësinë që sillni në botë dhe në shoqërinë tonë. Ju falemi për çdo buzëqeshje që ju i dhuroni botës. Dhe urimi im është që t'ju shoh gjithmonë të gëzuara dhe të buzëqeshura. Për shumat, krishtlindje. Me ke qartë dhe shojmë se në kohën e sotme paqja është paksuar. Si ndërmjet individëve, ashtu dhe brenda familjes, nuk ka as paqe sociale dhe nuk ka as paqe ndërmjet kombeve. Luftrat dhe konfliktet po e përgjakin planetin tonë dhe pështojnë vuajtjet dhe shkatërrimet. Perëndia na kërkon të dëshmojmë e të punojmë për paqen. Ndonëse rruga për të realizuar atë është e mundimshme dhe vështirë, ne nuk jemi vetëm. Krishtlindja na kujton përsëri dhe përsëri se Perëndia është midis nesh dhe nuk do të na braktisë. Prandaj në këtë ditë të shenjtë të lindjes së shpëtimtarit tonë Jezu Krisht, le të zgjohemi dhe le të ndërgjegjësohemi se trupëzimi i Perëndisë njeriu bëri të mundur që paqja e tij të bëhet e arritshme për të gjithë njerëzit. Le ta përjetojmë këtë paqe së pari në zemrat tona dhe pastaj të përpiqemi ta përhapim kudo ku ajo mungon. Gëzuar krishtlindjet dhe për shumë vjet. Turizmi ka dhënë ndikimin e vetë edhe për prenotimet në restorante për fund vit. Strukturat raportojnë se interesi ka qenë i lartë, si nga shqiptarët, por edhe të huajt që në fillim të dhjetorit. Edhe këtë vit, rreza natës së ndërimit të viteve do të kushtojë më shumë. Me festa në prag, hotelet dhe restorante në shumë qytete të vendit janë duke mbyllur prenotimet për fund vit. Çdo vit e më shumë tendenca e shqiptarve është që festat e fund vitit t'i kalojnë në restorante pavarësisht inflacionit, i cili përkthehet në kosto më të larta. Për krishtlindje apo dhe vit të ri, prenotimet janë bërë që në fillim të dhjetorit. Duke filluar nga Korça që është që para 15 ditëve deklaruar janë mbyllur gjithë bujtinat e gjithë restorantëve të Korçës për sa i përket vitit të ri, siç u thash për Bregdetin, Saranda po është në top listën e këtyre prenotimeve. Rrisisi vetë është edhe Shkodra ka goxha prenotime për festat e fund vitit. Turizmi duket se ka dhënë rezultatet e veta teksa përveç shqiptarëve. Interes për të festuar ndërrimin e viteve në Shqipëri kanë treguar edhe të huajt. Siç jemi dini të gjithë, Shqipëria këtë vit turistik pati një rritje maramendëse të turistëve. Sigurisht edhe festat që presim në Shqipëri, fal këtyre rezultateve, kam mjaft kërkesa për të festuar kryesisht nëpër restorante, nëpër bujtina, nëpër hotele, që është rrisi ky vit që po të vesh re, në vitet tjera nuk ka pas kaq shumë kërkesa për prenotime për sa i përket Bregdetit. Flasim sepse janë sezonale edhe për verën, dhe si vit ka pasur, mund të themi, një rritje mbi 30% vitet kaluara që kanë prenotuar nëpër hotelet e Bregdetit, duke filluar me Durrësin, Vlorën, Sarandën dhe më tej. Kryesisht janë shqiptarët që vinë nga emigracioni, që vinë festojnë festat e fund vitit në Shqipëri, po njëkohësisht ka edhe nga tuajt që vizitojnë Shqipërinë që kanë qenë edhe gjatë periudhës verës. Por sa do të kushtojë mesatarisht menuja e festave në restorante në prag të ndërrimit të viteve? Kryezat e vitit të ri tashmë dihen që janë tradicionale, por ka një rritje çmimi, për hir të vërtetës nga 8 deri në 12% si vetë janë më të larta çmimet. Kuptohet kjo. Ndikon rritja rrugave, ndikon si që thash më parë, ecja, zhvillimi turizmit, kështu që
dashe pa dashe edhe çmimet do rriten sepse është edhe për shkak të luftës në Ukrainë është tregu ka filluar të më ka marrë një rritje. Si çdo fund vit çmimet ka përcejnë edhe më tej teksa tregtarët i rritin deri në dy fish më shumë. Inflacioni tek ushqimet nëntëdhjetor pritet të kalojë 7.1%, ndërsa tek hotelet dhe restorantet mbi 4.3%. Orges Bilbili dhe Anterio Kaloshi të dënuar me burgim të përjetshëm pas masakrës të Lushnjës kanë trokitur në gjykatën e lartë. Ata kërkojnë pafajësi dhe prishje të dënimeve të dhëna nga dy shkallët e gjykatës së posaçme. Orges Bilbili dhe Anterio Kaloshi të dënuar përjetë nga gjykata e posaçme si autor të masakrës së Lushnjës, ku u vranë dy vete u plagosën dy të tjerë, kërkojnë pafajësi në gjykatën e lartë. Në këtë gjykatë, Bilbili e Kaloshi kërkojnë shfuqizim të vendimit të gjykatës posaçme dhe të apelit që i mbyllën përjetë në qeli. Rekursi në gjykatën e lartë është regjistruar në 18 dhjetor, ndërsa ende nuk është caktuar një datë për seancën e parë. Orges Bilbili e Anterio Kaloshi u fajsuan si antar të një grupi kriminal të krijuar dhe drejtuar nga Laert Haxhiu, i arrestuar në Greqi në maj të këtij viti, nga ku kundërshton ekstradimin e tij në Shqipëri. Sipas PAK, ata ishin pjesë e grupit kriminal që mbrëmjen e 11 tetorit 2017 në Lushnje hapën zjarr drejt një grupi personash me qëllim vrasjen e Xhulio Shkurtit, nipit të Aldo Bares. Nga të shtonat mbetën të vrarë Zamir Latifi e Jurgen Hoxha dhe u plagosën Marius Xhepexhiu e Bujar Turku. Shënjestra Shkurti i shpëtoi atentatit pasi vetëm pak sekonda më parë ishte futur në një biznes pranë vendit të ngjarjes. SPAK ngriti dyshime se grupi kriminal ishte krijuar nga Laert Haxhiu, i cili po gjykohet në një proces të veçuar në gjykatën e posaçme për të njëjtën çështje. Ndërkohë, pas deklarimeve të të penduarit të drejtësisë Artan Tafani, SPAK pretendon se ka dokumentuar 6 vrasje të kryera nga grupi kriminal i drejtuar nga Haxhiu. Deklarata e kryeministrit Rama për drejtimin e vijim të Bashkisë së Imarës solli një reagim të kryetarit të zgjedhur që qëndron pas sekurave, Fredi Beleri. Sipas tij, Rama hodhi dy hapa shumë të rëndësishëm drejt realitetit. Beleri thotë se kryeministri 7 muaj pas zgjedhjeve mësoi se qytetarët e Imarës e zgjodhin atë për kryetar dhe së dyti e dërguan në shtëpi kryetarin e mëparshëm që ishte i zgjedhur i Ramës. Referuar deklaratës së kryeministrit për të bazuar në praktikat më të mira europiane, Beleri ofroi një zgjidhje. Kushdo që merr detyrën e kryetarit përkohshëm deri në lirimin dhe betimin e tij, duhet të jetë një nga këshilltarët e fraksionit bashkiak me cilin fituam zgjedhjet. Ai nuk mund të jetë palidhje me votën e popullit të Imarës kundër zgjedhjeve të fundit bashkiake, shpreh Beleri. Në anën tjetër, mediat greke vijnë të kushtojnë vëmendje lajmit se largimi se Jorgo Goro ka dhënë dorëheqje nga drejtimi i Bashkisë së Imarës. Gati Merini shkruan se synimi është të sigurohet që kryebashkiaku i përkohshëm, që pritet të jetë antar i paketës kombëtare greke, të zgjidhet përpara vitit të ri. Kjo lëvizje strategjike Ramës perceptohet në Tiranë si një katalizator potencial për rivendosjen e një ekuilibri në marrëdhëniet greko-shqiptare, shkruan e përditshmja greke Kathy Merini. Gjykata kushtetuese e Kosovës me kërkesë të kryetarit të kuvendit i ka hapur rrugë vettingut të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Në vendimin e saj, gjykata ka rrëzuar vetëm një amendament ku shkarkimi mund të bëhej edhe për cënimin e figurës së gjyqtarit apo prokurorit, ndërkohë mësohet amendamentet e tjera gjykata kushtetuese i ka konsideruar në përputhje me kushtetutën. Tre muaj pas sulmit në Banjsk, policia ka arritur të identifikojë 25 pjesëtar të grupit paraushtarak serb, ndërkaq inteligjenca ka identifikuar edhe 12 të tjerë. Ditën e sulmit, 3 nga terroristët u vranë, 2 të tjerë u kapën dhe i treti është arrestuar më vonë. Në mesin e terroristëve të identifikuar është edhe njeriu që besohet se shtypi butonin për të aktivizuar minën e kurdisur në barikadë, nga e cila mbeti i vrarë policia Frimbunjaku. Për pjesë më të madhe të tyre janë dhënë dëshmi nëpërmjet imazheve. Krahas 37 serbëve të dyshuar në sulm morën pjesë dhe Igor Milenkovic, Bojan Mijalovic dhe Stefan Nedeljoković, të cilët u vranë nga policia gjatë përballjes armatosur më 24 shtator, ndërsa 3 të tjerë kanë arritur t'i arrestojnë. Me situatës politike as pak të qetë në Beograd, presidenti Vučić u shfaq këtë të diel përpara mediave duke përcjellë mesazhe të forta për Prishtinën dhe opozitën serbe. Duke përsëritur qëndrimin e palëkundur, Vučić deklaroi se Serbia nuk do ta njohë Kosovën shtet dhe për këtë nuk ka asnjë ndërheqje nga ana e tij pavarësisht thirrjeve të ndërkombëtarëve. Ndërsa nuk mungoi thirrja drejtuar opozitës në vend që t'i japin fund protestave kundër rezultateve të zgjedhjeve një javë pas mbajtjes së tyre, që konfirmua fitoren e Partisë Progresive Serbe. Prej një jave, liderët e opozitës kanë thirrur popullin në rrugë në protesta kundër zgjedhjeve që thonë se Vučić voti duke përdorur të gjithë pushtetin e tij.
to, mi hoćemo da vodimo svoju politiku. Dua ti referohem politikës sonë. Nuk e kemi problem që të paguajmë çmimin për çdo gënjeshtër tuajën sepse ne e dim sa na kushtojnë. Procesi zgjedhjeve do të certifikohet nga institucionet e Republikës së Serbisë. Procedurat atje ku zgjedhjet do të ripërsëriten janë vendosur sipas ligjeve dhe kushtetutës. Më pas do të vendosim se si do të veprojmë. Nëse edhe me ripërsëritjen e zgjedhjeve nuk arrim të ruajmë 129 deputet, mjafton të marrim 126 ulse, mjaftueshëm për majorancën absolute. Në mendimin tim, do të ishte fantastike nëse ruajmë shumicën, ndoshta edhe 2/3 në votave. Legjislacioni do të zbatohet dhe zgjedhjet e reja do të mbahen. Problem është se ju nuk posulmoni Vučićin dhe as Dodikun. Ju posulmoni njerëzit tan, ata që votuan, ata që nuk kanë faj për asgjë. Ju thash 10 ditë para zgjedhjeve, ne do të fitojmë me 4-5% diferencë nga zgjedhjet e fundit dhe se diferenca jonë me të tjere do të jetë të paktën 55 mandate. Dyqindenjë të vdekur dhe 368 të plagosur vetëm në sulmet e të shtunës në Gaza. Bilanci sa vjen rëndohet teksa ushtria e Izraelit e zotohet se do t'i vazhdoj operacionet në Gaza dhe pse e ka planuar se është vërtet e vështirë. Një zëdhënës i ushtrisë tha se gjatë kësaj fundjave, forcat izraelite po zgjerojnë operacionet në jug dhe veri të ripit të Gazës njëkohësisht. Ndërkohë Amerika bën të ditur se presidenti Joe Biden ka patur një bisedë telefonike me kryeministrin Netanyahu me thirrjen për nevojë urgjente për të mbrojtur civilet. Në përgjigje Netanyahu tha se lufta do të vazhdojë gjërsa Izraeli të arrijë objektivat e tij. Veç viktimave në radhët e civilëve në Gaza dhe ushtria izraelite humbet në teren. Vetëm dje u vranë 9 ushtarë të tjerë të forcave izraelite në 154 gjithsi. Ndërsa sipas përditësimit më të fundit nga shtatetori, IDF ka arrestuar 700 militantë palestinez të Hamas. Festa e Krishtlindjes mungon këtë vit pikërisht në vendin ku lindi Krishti. Betlehemi nuk ka më as atmosferën dhe as vizitorët të dikurshëm, por vetëm qytetarët e saj, të cilët luten për paqe. Ministre e Turizmit në Palestinë Rula Maja thot se e gjithë bota këtë vit po e feston Krishtlindjen me përjashtim të Betlehemit, vend lindjen e Krishtit. Kisha e lindjes, një nga më të vjetrat e periudhës bizantine të Betlehemit, është bosh këtë vit, ndonsa jemi në Krishtlindje. Askund në qytet nuk ndihet atmosfera festive. As drita e as pema nuk është vendosur si tradicionalisht në sheshin Manger. E gjithë bota po feston Krishtlindjen këtë vit, por jo Betlehemi, jo vendlindja e Jezu Krishtit. Betlehemi po e feston Krishtlindjen me trishtim dhe mërzi për shkak të asaj që po ndodh në Gaza dhe në të gjitha territoret palestineze. Like other years, we used to celebrate Christmas with joy and happiness with a scout. Vitet e shkuara i kemi festuar Krishtlindjet me gëzim, me njerëz që vinin jo vetëm nga territoret palestineze, por edhe turistë nga gjithë bota. Unfortunately this year fatkeqësisht këtë vit po festojmë me frik, në shtëpi dhe pa turist për shkak të luftës në Gaza. We cannot talk about tourists now because we don't have any tourists now. Ne s'mund të flasim për turist tani sepse nuk kemi asgjë, por mund t'ju them se nga janari këtij viti e deri në fund të shtatorit, 2.3 milion tuaj kanë bërritur në Palestinë. Nga shtatetori kur nisi lufta, asnjë njeri nuk ka shkelur as në Palestinë, e veçanërisht këtu në Betlehem. In Palestine and especially here in Bethlehem. Gjithsesi me qirinë në duar, vendesit mbajtën këtë të diel një mesh me mesazh kryesor, paqen. Prej së paku 2000 vitesh pelegrinët udhëtonin drejt Betlehemit vazhdimisht për ta festuar atje këtë datë rëndësishme. Por që kur nisi lufta këtë tetor, që ka lënë mbi 20.000 të vdekur, në Betlehem ka rënë qetësia. 50 kilometra larg Betlehemit dëgjohen bombardimet e luftës, që ndonjëherë qetësinë e qytetit ja prishin. Ne
Kemi ardhur këtu në fund të kësaj hapësire informative për zhvillimet më të fundit dhe lajmet e ditës. Si gjithnjë, ju kujtoj se mund të na ndiqni në faqen tonë të internetit adysjen.com, sikurse mund të informoheni në kohë reale dhe përmes rrjeteve tona sociale. Miru takofshim bashkë.